Ministeri është hapë me datën 22 korrekt vitit 2023, operon që 2 muje gjys, parafërsisht, posedon 110 dhoma, kapaciteti i personave që u mundë më akomodu është 200 persona, 200-210 persona, të punësun janë afer 100, prej tërë 20% janë gjinis femrore. Përveç akomodimit dhe shërbimit e ushimit, ne ofrojme edhe pjesën e spas, ku i posedojmë 4 sauna, është pishina e madhe, pishina e vogël, dhoma krypes, dhoma relaxit edhe fitnesi. Pos kësaj ne si aktivitete posedojmë edhe pajtonin, i cili bën gjiro distancë 2 km me pajton, që që në tarë me pomendohet më kone edhe një ranqë për vitin ashëm, shpresojmë që të arrijet me kohë. Pos investimi që ka vlerën milionshe, ne jemi mundu që edhe stafin të kemi kuadër profesionalizmit edhe të ofrojmë, pos akomodim, shërbim, ushqim, kemi lider në këtë pjesën e rafshit Dukagjinit, pos aqeresht në pjesën malore të rrugovës. Dere me tani ne turista kemi pas më shumë të zonave tona, dhe me thonë, për krejt Evropës, dhe thonë diasporës shqiptare, po ashtu kemi edhe shumë turist nga shteti shqiptare. Tu mu se lona anë është edhe shqiptarë të Macedonisë Veriut. Për momentin, këta janë ata që na prinë në listën e musafirve. Unë në i kësha ftu se cilin prej atëmve që kanë mundësi s'paku njerët nga vizitonë si a vlenë kanë që ka me ba. Për shtypje të tyre kanë qenë shumë pozitive. Do të thotë nëse him në vlerësimin e investimeve kanë qenë të habitshëm për shkak se nuk e kanë prit një investim tjil në pjesë malore të rrugovës, ose të Kosovës apo PES. Kështu që kanë qenë shumë pozitive dhe kemi prit shumë mirë.